Përshëndetje, në këtë video do t'ju tregojmë shkurtimisht si funksionon profili i klientit në sistemin ton D3A dhe ku mund të gjeni informacionet kryesore për projektet, produktet, faturat dhe dokumentet tuaja. Për këtë video kemi marrë mirëkuptimin dhe miratimin e klientit. Risi është gjuha shqipe, por mund ta përdorni në gjuhën tuaj të preferuar. Te projektet mund të shikoni të gjitha projektet ose kontejnerët tuaj. Këtu mund të kontrolloni emrin e projektit, statusin dhe detajet kryesore të ngarkesës. Kur hapni një projekt, në pjesën e sipërme keni disa seksione. Te vështrimi i përgjithshëm, shikoni informacionin bazë të projektit. Te lista e paketimit mund të shikoni produktet e ngarkuara, barkodet, fotot, kodin e produktit, sasinë, koli, volumin dhe vlerën e produkteve. Nga këtu mund të eksportoni dokumentin në Excel ose në PDF. Te skedarët mund të gjeni dokumentet dhe fotot e ngarkuara për këtë projekt. Te shpenzimet mund të shikoni shpenzimet e lidhura me këtë projekt, si transporti i brendshëm, transporti detar ose shpenzime të tjera. Në menun kryesore keni edhe seksionin Stoku. Këtu shfaqen produktet ose kolit që janë në magazinat tona në Kinë. Te pasqyra e klientit mund të shikoni lëvizjet financiare të llogarisë suaj. Këtu shfaqen vlerat totale, shpenzimet, shumat e faturuara, pagesat në RMB dhe balanca. Mund të zgjidhni datën ose periudhën dhe të kontrolloni gjendjen e llogarisë. Te shpenzimet mund të shikoni të gjitha shpenzimet që janë të regjistruara, të ndara sipas kategorisë, shumës, projektit dhe datës. Te faturat mund të shikoni të gjitha faturat e krijuara për ju. Këtu shfaqet data e faturës, afati i pagesës, shuma në RMB, shuma e faturës, si dhe statusi i pagesës. Te kontratat mund të gjeni të gjitha kontratat e lidhura midis nesh, të ngarkuara në sistem. Në fund, mbështetje, ku mund të ndiqni kërkesat ose komunikimet për ndihmë, nëse keni nevojë për sqarime nga ekipi ynë. Pra, nga ky profil mund të kontrolloni në një vend të vetëm projektet, listat e paketimit, stokun, dokumentet, shpenzimet, faturat, kontratat dhe pasqyrën financiare. Ky sistem është krijuar që çdo klient të ketë më shumë transparencë, kontroll dhe informacion të qartë për produktet dhe projektet e veta me D3A Group. Ju faleminderit!